Fushata elektorale për zgjedhjet parlamentare të 2021-shit mbetet e veçantë për shkak të bashkëtesës me COVID-19, por sërish problematikat e shfaqura ndër vite duket se do të jenë prezente edhe në këtë proces. Në optikën e gazetarëve më të vjetër në Shkodër, fushata që po përmbyllet ka qenë disi e qetë, ndërsa betejë është vendosur brenda llojit, më shumë se nëpërmjet subjekteve politike. Sipas tyre, problematikë kryesore mbetet mungesa e programeve. Në një farë mënyrë është një betejë edhe brenda radhëve, pasi listat, marrim Shkodrën në lista prej 11 kandidaturash, mund të ketë përmbysje ndoshta dhe spektakulare numrash. Besoj që qytetarëve ju ka munguar një program i qartë, një alternative qartë, jo thjesht në rang kombëtar, po veçanërisht për vëmendje që mund të ketë Shkodra në pas 25 prillit, nga cila do forcë politike që do ta drejtojë këtë vend. Palët janë përpjekur të japin alternativa konkrete, përsa e përket situatës aktuale, por edhe asaj çfarë ata premtojnë me ardhin e tyre në pushtet. Edhe shitblerja e votës duket se nuk do të zhduket edhe këtë vit duke dëmtuar procesin. Po ndodh edhe në qytetin e Shkodrës, më përpara nuk ka ekzistuar ky fenomen. Le të themi që më të ekspozuar ndaj shitblerjes kanë qenë zonat periferike. Fatkeqësisht vazhdon të jetë problem ose rezulton të jetë till, është tentativa për blerje vote. Perceptimi është që fenomeni i shitblerjes votës është i pranishëm. Sa i takon shpërndarjes së mandateve në Shkodër, sipas gazetarëve duket një përsie së djathës, ndërsa nuk përjashtohen surpriza nga partitë e reja, e konkretisht nga Josefina Topalli. Maca shoh edhe angazhimin e faktorëve, le të themi, apo angazhimin e njerëzve, sidomos në zonat rurale, mendoj që situata nuk do të ndryshojë dhe do të kemi pak a shumë të njëjtën shpërndarje të mandateve sikurse në 2017. Mund të them që trendi do të vazhdojë ai 30 viteve të fundit. Kam përshtypjen që forca e parë politike sërish do të ngelet ajo që ka qenë për 30 vitesh. Pas 8 vitesh pushtet, kemi një forcë politike, një qeveri pra disi të ezauruar, dhe kjo ndoshtë është handikapi i madh për Partinë Socialiste. Në kohën e Shkodër kuptohet që Partia Socialiste do të kërkojë të rinuam numrat paktën.